Gjyqtarja e apelit në GKKO ka kundërshtuar SPAK mbi kërkesën e përjashtimit të Iliriana Uldashit për shqyrtimin e çështjes ndaj Jamar Bërmalltezit e Sali Berishës. Fill pas kësaj rinisi shqyrtimi i kërkesave të avokatëve për heqjen e sekuestros ndaj pasurive të vendosura në hetimin e dosjes Partizani, si dhe të rrëzimit të masave të sigurisë. Në këtë mënyrë, Malltezi do të vijoj të qëndroj në arrest shtëpie dhe ish kryeministri me detyrim paraqitje 2 herë në muaj dhe me kushtin që të mos dalin jashtë vendit. Për të avokati Genc Gjokuta, i qëndroj mendimit për vendim të padrejt. Gjykimin cili vendosi mos pranimin e kërkesës tonë, pavarësisht argumentave që ne kemi paraqitur, janë të dokumentuara, depozitimi vendimit mas 12 ditve kur ligji kërkon 48 orë dhe një vendimi pas zbatuar. KLP përmes deklaratës për mediat kërkoi të mos sulmohen prokurorët e gjyqtarët, por edhe këtu Gjokutaj ka tjetër mendim. Patjetër, po ata do të mbrojnë shkelësit, ata do mbrojnë veten e tyre. Ata janë vetë sot të akuzuar për shkeljet që kanë bërë, për këto gjyqtarë prokurorë që janë këtu, është krejt e natyrshme kjo. Nuk prisja tjetër gjë. Pas rrëzimit të kërkesave, avokatët duket se do t'i drejtohen gjykatës së lartë duke e cilësuar çështjen politike.